sipas këtyre premtimeve, ne liberalizimi vizave në Kosovë shkryer që në 2018, ka 5 vjet që kosovarët bredhen të lirë në Evropë me pa viza, domthonë garancit. Garanci bëhet mes dy shteteve normale. Nuk është marrëdhënia me Serbisë dhe Kosovës normale. Kush është ai që më garanton që garanton kokën e vet sjellën e Serbisë? Do shta faktori ndërkombëtar. Po se domethënë nuk po garanton dot ndihmë me sanksionet kundër Rusisë. Është duke bërë Rusia një luftë me cilën shumica e kombeve civil të botës janë të traumatizuar si mundet ky shtet sulmoj shtetin tjetër dhe Serbia është i vetmi vend i cili nuk i ka pranuar të vendosë sanksione. Tani më fal, pse nuk na garantojnë që Serbia do vendosë sanksione?